Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marr një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Ja që fari ndodhë trupi tuaj nëse pini vaj u me stomaku bosh, do befasoheni nga rezultati. Vaj u është pa diskutim, mbreti të rrezës dhe një prej ushqimeve më të rëndësishme të djetës mesdetare a i përmban fenole sterile dhe acide yndyrore si acidi linoleik dhe palmitik. Acidi oleik dhe yndyrna esenciale për një shëndet më të mirë, duke që nëse është lehtësisht i treqë. Vajin e ullirit mund të konsumoni në gjedra dhe salatat të ndryshme, por a e dini që farë ndodhë nëse pini një luk gjedhe vaj ullirit qdo ditë më stoma këmbosh. Si pas brejtësaj, do të rendisim përfitimet kryesore që do të kjetë organizmi nga përdorimi i këti vajit. Në qovë se vuani nga fryrje të barkut pas ngrënjes ose keni probleme me kostipacionin, duhet të provoni trukun me vaj u liri. Të pini një luk gjedhe me vaj u liri me stomakun bosh. Acidet të ndyrore të vaj të u liri dhe vitaminat të ditë shumë ta, mbrojnë në qeliza dhe përmisojnë në ndjeshën funksionet e sistemit imunitar. Urshqen fityrën e thatë, trajtonë aknen dhe rënjët e flokut vaj u lirit nuk duhet të mungoj kur sësi në rutinën të uaj të përdiqme të bukuris. Sidomos nëse keni një lëkur të thad dhe pa jet. Mi një masaj i thjesht me pak vaj ose i kombinuar me të vërtën e vezës pure karote ose vaj kokosi dhe fytyra juaj do të ndjejnë ndryshime të para. Mëlqia është ndër organet më të rëndësishme të sistemi tretës. Ajo kryen disa funksione, metabolizon të gjitha elementet ushqimor, yndyrnat, proteinat, karbohidratet, vitaminat, kripra minerale të tjera. Prodhon substanca për të përthitur vitaminën K, ndihmon në, në përthitjen e vitaminës A nga beta karoten. Prodhon enzima për të tretur ushqimin, funksionet si të për të larguar lëndë të toksike që janë marrë nga ushqimet ose janë prodhuar në aparatin tretës. Ekspertët citojnë se, mërqia ka nevojtë të detoksifikohet, për e një lukë gjedhe me vaj u lirë e një lukë gjedhe me lëmë klimoni dhe pini këtë gjdo mëngjes njës për të përmirësuar gjithashtu edhe punën e shëndetit të uaj të mëlqis. Diabeti Vaj u lirit nuk duhet të mëngoj kursesin në regjime të uaj e ushqimore në rase nga diabeti. Si pas mjekve, ato duhet ta konsumoni vetëm nushqime të gatuara me vaj u liri, pas julli nivelli në kolesterolit dhe balancoj nivelli në glukozës, duke përmirësuar kështu shëndedin tuaj të, të përgjithshëm. Edhepse vaj u lirit dhe një vënd të rëndësishëm në kuzhin, në fakt, piri e ti do ju lejoj të meri përfitimet maksimale, njëhet për efektet pozitive në zemër dhe për mrekullit që bënë në trup dhe shkon për tej kësaj, si pas brejtësajt duhet të konsumoni shdo mëngjes një lukë me vaj u për këto arsye. Shëndron lëkurën tuaj. uaj. Vaj u është një nga përbërsi thelbësor dë shumë produkteve kosmetike. Redukton skuqen e intjen dhe nga daleson shfaqen e rullave. Vaj u ka veti të fuqish antibakteriale dhe shërben si dizifektuas neutral. A i ndihmon gjithashtu në lehtësimin e peshës e tebër trupure. Shumë studime e ka në treguar së ndjekje e një djetë e me mesdetare e cila është e pasur me vaj u liri, ka efekte pozitive në peshën trupore. Më shumë se 180 njërës morën pjesë në një studim të revjeqar që provoj se konsumi vaj të u liri të ndihmoj ata në humbje në peshës. Vaj u liri është i mirë për shëndetin e trurit. Konsumi regull të i vajit të ullirit heqë grumullimi e plakave bërna qelizave trurit. Këto plaka mund të shkaktoj në sumundje Alzheimerit, së mundi në zakonçme mendore, më të madhe dhe më të dëmshme në botë. Njerëzit që pinë regullisht vaj në ullirit, ka një memorje më të mirë sa taj që mbaj një djetë me pak në dyrna. Për mirë son shëndetin e kockave. Vaj ullirit ndihmon njerëzit që vuajnë nga artriti rëmatoj. Kjo funksionon më mirë kur kombinohet me vaj peshku, një burimi pasur i acideve yndyrore omega 3 përbërje që gjendën të vaj u lirit ekstra i virgjër përmirsoj në dhimbje të kyqeve dhe ngurëtësimeve të mëngjesit që shkaktuar nga artriti. A i zvogëlojnë gjithashtu dhe inflamacioni. Pasurimi djetësuaj me vaj u lirit dhe ureqimet të tjera me acide i ndyrore omega 3, zvogëlojnë inflamacioni në trup. Nga anatidër ndihmonë në parandalimin ose shërimin në gjendjeve të ndryshme të lëkurës të shkaktuar nga inflamacioni. Përmirsojnë shëndetin e zorës. Disa lloje të bakterieve që jetojnë në stomak mund të shkaktojnë ulçer. Vaji i ullirit është provuar të luftojë bakteriet dëmtuese, disa prej të cilave janë të rrezikuar ndaj antibiotikëve. Vetëm 30 ml vaj ullirit në ditë ndihmojnë edhe në shëndetin më të mirë të zorëve duke përmirësuar edhe funksionet e tyre. Vaj ullirit është një produkt shumë i mirë ushqyes në dobitë të organizmit. Pema legjendare ullirit vjen edhe i zjerë nga fruti saj që shoqërohet edhe me përfitimet të lartë të Me Meritin e përfitimeve të vaj të ullirit do të keni më të lehte që të rrisni edhe përfitimet të vaj e shëndecure. Që në lashtësit popuit e përdornin ullirin dhe vajin e ti për të përdor në balsam në zbutjen e lagështisë lëkurës, në ushqimin e flokut, por edhe në masajimin e muskujve, mbydhje në plakve, parandalimin e rullave dhe lehtësimin e njësër komplikacionesh. Preko është a i përdoret edhe si ushqim, por edhe si medikament për vlerat e larta në lehtësimin e disa problemeve të ndryshme. Si pas specialistëve të webmed, vaj u lirit, mund të ndihmoj kundrast mës arterosklerozës dhe hipertensionit. Vaj u me borzilok ndihmon kundër lodhjes të kujtesës. Vaj u me koriandër ndihmon në vështirësimin e tretjes. Vaj u me dullin ndihmon në lehtësimin e ngërqeve dhe rritjes e sheqerit. Vaj u me qep ndihmon në lehtësimin e diabetit së mundjeve të ndryshme të fremëmarjes, arteriosklerozës dhe problemeve urinare. Vaj u me frutat e myshkut lehtëson edhe problemet e gurve të tëntit. Vaj u lirit me lavandër ndihmon në lehtësimin e problemeve të lëkurës. Vaj u lirit njëhet edhe për ndihmon qep në zhvillimin e trurit dhe të kockave si të të veçlit ashtu dhe të rriturit, duke ruajtur edhe metabolizimin e lëndëve ushqyvese dhe në mbrojtjën e tyre në humbjën e masës e kalqymit. Ndo njerë ekspertët cilësojnë edhe vaj e ullirit si një mjet luksej. Për përfshirja e tyre në dietën tuaj mund të jetë një zgjidhje praktike me përfitime të lartë ushqyese, duke ndikuar drejt për së drejti në aktivitetet tuaja. Vaju ullirit është një produkt i cili janë thurur shumë lavde prej shekuish dhe kjo me plot të drejtë. Çdo popullat në botë ka baza ushqyese vajin e ullirit dhe ka përdorur atë vazhdimisht. Shembujt më të afërt janë edhe Greqia dhe shtetet fqinje që përshinë vajin e ullirit vazhdimisht në recetat e tyre të gatimit. E njëjta gjvlen edhe për vendet e tjera siç është Spanja, ku renditen ndër konsumatorët më të mëdhenj të këtij lloj. Vaj. Vaju ullirit kombinohen në mënyra të shëndetshme me ushqimet të përditshme. Të dhënat sugjerojnë se vaju ullirit mund të kombinohet mjaft mirë me ushqyesit e përbërësve të, të sallatave. Po kështu vaju ulliri do të ndihmojë në uljen e tensionit dhe mbron edhe elemente të tjera ushqyes, fal omega 3. Vaj u dhirit është një zgjidhje praktike në rritjen e përfitimeve të trupit dhe parandalimin e një sër komplikacionisht të ti. Nëse vëguanin nga performanca e duhur e tretjes, vaj u dhirit cilësue tjetë një zgjidhje praktike duke ndikuar drejt për së drejti në përmirstimin e saj. Përshirje e këti vaj vazhdimisht në djetën të uaj, është një zgjidhje shumë e mirë në rritjen e përfitimeve të trupit dhe lehtësimeve të ti. Nëse vajin në e ullirit e përdorni për marinim dhe gatim të mishit, atër do t'jep një shtresën në antioksidantve të nevojshëm për të. Antioksidantët dhe vajit ullirit janë të rëndësishëm për shëndeti. Antioksidantët dhe kushqimet kanë në ndikimet të mdha në organizëm dhe mirë tonë, dhe kanë që në gjithmonë subjekti rëndësishëm i studimeve shkëndësore. Autoritetet për sigurin shëndetsore në bashkimin e Europian kanë pranuar rëndësina antioksidantëve dhe vajit ullirit në ullje në kolesterolit, një nga shkaktarët në të këqein të problemeve në zemër. Antioksidantët e vaj i ullirit a rin të neutralizojnë kimikate të këqia në formën e trupit që shkaktojnë njësër komplikacionesh. Lojet të ndryshme të vajit të ullirit sigurojnë edhe gatimet të ndryshme. Rëdhimi është ekspertët që lësojnë vajin e ullirit si një zhjidhja alternative më të mirë në gatimet a do në gjithashtu edhe në përmjësimin e gatimeve të uaja dhe rritjen e vlerave të tyre fan antioksidantve që vaj i ullirit i përmban me shumic. Në mos nguroni që ta keni pjesë të recetave të uaja vaj në ullirit për përfitime maksimale. Vë informacione në këtë video ka në përqëllim që të plotësoj. Të mosës vëndësoj në këshilat e mjeku të uaj ose ofruesi të kujdesi të uaj shëndetsor dhe nuk ka në përqëllim që të mbuloj në të gjitha përdorimet të mundshme, masat para prake në dërveprime, ose dhe efektet e tyre negative në shëndedhin të uaj. Pas i ta dëgjonit këtë video, do juftoj ati bunit like, dhe ta shpërndanit atë në profilin të uaj, në mënyrë që të informuhen dhe miqtetur.